Rikthehemi dhe flasim për zhvillimet në lindjen e mesme. Çfarë do të prodhojë sulmi i Iranit? Rikthehemi edhe një herë në retrospektiv. Në fakt, ditën e djeshme janë mbushur plot një vit nga kundërpërgjigjja e Izraelit kundrejt sulmit të Hamasit. Për gjitha këto, për një takim të mundshëm midis rusit Putin dhe homologut të tij iranian, kam kënaqësinë që të bashkëbisedoj me zotin mentor Beqa, politolog. Beqa, faleminderit. Kënaqësi. Lutem vetëm dy fjalë për sa i përket një vjetorit të kundërpërgjigjes së Izraelit kundrejt Hamasit. Ja vleti ky kundërsulm, çfarë prodhoi ai për të bërë një përmbledhje, një rezume? Pa kush e ka menduar me 7 tetor të vitit kaluar që luftimet do të zgjasin kaq shumë. Edhe që do të vinim deri në pikë. Do të ishin kaq të ashpra dhe do të kishim mbi 42.000 të vrarë, 70% të Gazës të shkatruar, të rënuar, a potencial për vdekje masive nga pasojat e luftës, përfshirë dhe smundjet, përfshirë dhe përhapjen e azbestit, që është një që janë grimca metalike shumë kancerogjene dhe që mund të shkaktojnë një numër shumë të madh viktimash. A dhe në kushtet kur nuk kemi të shkatruar Hamasin, kur Izraeli nuk është më i sigurt se sa ishte një vit më parë për fat të keq. Pra, Hamasi nuk është shkatruar? Hamasi nuk është shkatruar dhe të gjitha të dhëna tregojnë që Hamasi nuk është shkatruar. Luftimet vazhdojnë në Gaza. Hezbollahu ka psuar goditje jashtëzakonisht të rënda, por është një forcë, mbetet ende një forcë politiko-ushtarake eficiente në Liban dhe duket që Izraeli nuk ka rritur asnjë nga objektivat që i vendosi vetes mbas ndërhyrjeve të 7 tetorit të vitit të shkuar. Një vit më pas, ne mund të themi me siguri që strategjia nuk ka përmbushur objektivat e saj. Me kuptova. Mentor, Irani çpati? Ishte nga frika sepse e pa veten të cënueshëm, apo është i fortë tashmë, ndoshta edhe me mbështetjen e Rusisë? Cila nga këto dy, apo asnjëra? Duhet të kuptoj. Spari, ne jetojmë në një sistem ndërkombëtar që quhet sistemi ndërkombëtar i vetëndihmës. Nëse nuk ndihmon veten, nuk të ndihmon askush. Pra, keni parasysh që shtetet në fund fundit llogariti bëjnë mbi bazën e kapaciteteve të tyre. Pastaj aleancat janë suplementare të kapaciteteve individuale që kanë shtetet. Në këtë kuptim, shtetet kërkojnë që të maksimizojnë sa më shumë fuqinë në mënyrë që të rrisin sigurinë e tyre. Por, rritja e sigurisë së një vendi çon në minimin e sigurisë së një vendi tjetër. Dhe nëse aplikojmë këtë kornizë teorike në rastin konkret në lindjen e mesme, atëherë Izraeli natyrisht që kërkon që të rrisë sigurinë e vet, duke maksimizuar fuqinë dhe duke reduktuar fuqinë e vendeve të tjera rivale. Kjo çfarë bën? Kjo minon sigurinë e vendeve të tjera, përfshirë dhe Iranin. Dhe gjendemi në kushte të kësaj natyre, mentor, ku kemi përplasje të pashmangshme. Po u duk sikur Izraeli, paktën edhe me atë që ka deklaruar, e kishte me Hamasin, me Hezbollahun edhe Juthin. Apo jo, me këto të treja, duke i cilësuar si organizata terroriste, ka deklaruar madje disa herë, mos gaboj, Netanyahu nuk ka asgjë me Palestinën, as me Libanin, as me Iranin. Është tamam kështu apo bëhet fjalë për retorik politike? Të gjitha emërtesat kanë ngarkesa, le të themi, emocionale dhe ngarkesa morale. Le të shveshim nga këto ngarkesa organizata terroriste jo terroriste. Dhe le të flasim mbi çështjet reale, mbi veprimin që ndodhin në lindjen e mesme. Irani është një shtet i cili kërkon të siguroj mbijetesën e vetë dhe mbijetesën e regjimit. Keni parasysh që regjimi në Iran ka një kontroll pothuajse absolut mbi jetën politiko-ushtarake të vendit dhe një prej objektivave themelor përveç mbijetesës së shtetit është edhe mbijetesa e regjimit. Dhe regjimi kur e sheh veten në vështirësi, natyrisht do të ndërmarr të gjitha masat e mundshme për të garantuar mbijetesën e vet. Një prej këtyre masave që mbas luftës së Irakut është edhe krijimi, fuqizimi i një serie organizatash proksi që shërbejnë si një mjet deterrence për regjimin në Iran. Në momentin që këto organizata do të vendosen përballë falimentimit, pra shkatërrimit, azgjësimit, qoftë nga Izraeli, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Arabia Saudite e kështu me radhë, atëherë Irani do duhet të gjejë instrumenta të tjerë, mbështetur kjo në logjikën e mbijetesës, instrumenta të tjerë për të garantuar sigurinë e vet. I ka gjetur cilat janë ato? Kjo mund të jetë arma bërthamore. Bërthamore. Pra, je ndër ata që beson se mund ta përdor? Jo, mund ta përdor, sepse arma bërthamore në thelb është paradoksale, por në thelb është krijuar që të mos përdoret.
të mbjell pra frikë, të bëj presion, të dekurajoj të tjerët që të ndërhyjnë për shkak se arma bërthamore shkakton ato që shkakton. Në këtë pikpamje, unë besoj që Irani i ka kapacitetet teknike për ta prodhuar armën bërthamore, dhe të gjithë ekspertët e pohojnë këtë, dhe i ka patur kapacitetet teknike për ta bërë të prej 20 vitesh, nuk është se e ka sot.